Shkëputemi tani nga tubimet të cilat po i zhvillojnë kandidatët për kryeministër të vendit dhe flasim me një kandidat por që garon për deputet në kuvendin e Kosovës dhe kam të ftuar zotin Muharrem Sfarqa që vjen nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Mirë se erdhe zoti Sfarqa. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Për herë të parë garoni, e dim keni qenë kryetari Ferizajt, mirë po për herë të parë garoni për një vend në kuvendin e Kosovës dhe a jeni i bindur se do t'ja dilni? Për mua personalisht, në bazë të përvojës që kam pas në menaxhimin e komunës, një përvojë shkëlqyeshme në pushtetin lokal, është një nder i jashtëzakonshëm, po edhe një përgjegjësi për të qenë në listën fituese të Lidhjes Demokratike, të cilën e kryeson kryeministri i ardhshëm i Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, dhe në bazë të përgatitjeve që kemi bërë, edhe si degë Lidhjes Demokratike, po edhe si parti në përgjithësi në nivel të Kosovës, pritjet janë që Lidhja Demokratike të fitoj këto zgjedhje dhe unë besoj që do të jem njëri nga fituesit i cili do të jetë në përbërje të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike në kuvendin e Republikës së Kosovës. Dhe zoti Sfarqa, e kemi parë që në ditën kur janë prezantuar kandidatët për deputetën nga Ferizaj, ka qenë edhe për herë të parë dalja e parë e kryetarit të partisë zotit Isa Mustafa, ishte në Ferizaj dhe apo mendoni se edhe kjo po ashtu do të jetë një ndihmës për ju, duke qenë se kryetari Mustafa jo të gjitha ka mundësi të ndjek të gjitha tubimet, mirë po Ferizajn e kishte zgjedhur qytetin e parë që t'jetë prezent në tubimet elektorale? Ka qenë një nder i jashtëzakonshëm që i është bërë qytetarëve të Ferizajt, degës së LDK-s, anëtarëve dhe simpatizantëve të shumë të Lidhjes Demokratike, por edhe degës në përgjithësi, prezenca e liderit të Lidhjes Demokratike akademik Isa Mustafës, i cili në Ferizaj kthehej gati pas 2 vitësh. Vjen mirë që është prit me ovacione në bazë të meritave që ka pas edhe në menaxhimin e partisë, edhe në krijimin e një uniteti të jashtëzakonshëm në këto zgjedhje, cilin jam i lumtur që e kanë vlerësuar të gjithë, po edhe unë personalisht e mbaj një krenari të veçantë nga prezenca e tij dhe besoj që ka pas edhe refleksione pozitive në përgjithësi nga dalja e tij në këtë mënyrë. Po, sa kandidat ka Ferizaj për deputet të kuvendit të Kosovës? Nga Lidhja Demokratike? Nga Lidhja Demokratike në Ferizaj ka 7 kandidat, për shkak se qëllimi ynë kryesor ka qenë që ne ta mobilizojmë partinë për rritjen e votës së degës së LDK-s në nivel të komunës së Ferizajt dhe përmes rritjes së saj të ndihmojmë dhe të kontribuojmë, ndoshta edhe të ndikojmë në mënyrë të përcaktuese për rritjen kumulative të votës së Lidhjes Demokratike në nivel të Kosovës dhe edhe me vështirësitë ndoshta që ndonjëri nga kandidatët mund të rrezikohet nga një konkurrencë brendshme jo e zakonshme për degën e LDK-s në Ferizaj, për shkak se asnjëherë nuk ka pas më shumë se 4 kandidatë. Unë besoj që do të bëhet një garë fair, edhe me që Kosova është një zonë zgjedhore, besoj që edhe ata që vinë nga jashtë për të ndikuar në marrjen e ndonjë vote do të ndikojnë në realizimin e këtij qëllimi që kemi për krijimin e mundësisë për rritjen e përgjithshme të votës së LDK-s, por unë besoj që të gjithë kandidatët në listën e Ferizajt po ashtu janë figura përfaqësuese, njerëz që janë të njohur për anëtarët dhe simpatizantët e Lidhjes Demokratike dhe do të jetë e mjaftueshme vjelja e votës brenda degës së LDK-s, po pse jo edhe marrja ndonjë vote jashtë komunës së Ferizajt për shkak edhe të lidhjeve farefisnore që Ferizaj ka me të gjitha komunat për rreth, si edhe me komunat që në një mënyrë quhen si rajoni Ferizajt që i takojnë rrafshit të Kosovës me qendër në Ferizaj. Po, zoti Sfarqa, a mendoni se do të arrini ta ktheni votën në Ferizaj? E dim se ju keni qeverisur me Ferizaj deri në 2017, atëherë kur po kërkonit edhe mandatin e dytë, mirë po që nuk arritët të udhëheqni edhe për një mandat me Ferizajn? Në bazë të vlerësimeve që bëjnë të gjithë njerëzit që merren me matje, po edhe në bazë të performancës së treguar dhe entuziazmit që po rritet në vazhdimsi në Ferizaj,
si dhe të mobilizimit edhe të punës përkushtuar të veprimtarëve të Lidhjes Demokratike. Unë besoj që vota e Lidhjes Demokratike do të jetë numerikisht më e madhe se sa që ka qenë, megjithëse Ferizaj në 4 palë zgjedhje gjatë kohës sa unë udhëheq degën e LDK-s ka pasur gati një numër konstant të votave me një oscilim të vogël, me rritje dhe rënje që nuk mund të ndikojnë në rezultatin përfundimtar, por në përgjithësi ne nuk kemi arritur që të fitojmë në zgjedhje lokale për shkak se ka qenë e pamundur që të luftojmë të vetëm kundër të gjithëve, ka qenë një blok i këtij panit që ka qeverisur në Kosovë, i cili në një mënyrë ka prodhuar edhe një pan në miniatur në komunën e Ferizaj dhe i cili po ashtu nuk është më pak i njohur për dëmet që po i bën Ferizaj sikurse panin në nivel të Kosovës. Po, dhe sondazhet ju jeni bindur sigurisht që Lidhja Demokratike e Kosovës do dalë para në zgjedhjet e 6 tetorit të zotit Sfarqa, por sondazhet vazhdimisht tregojnë për një diferencë shumë të vogël brenda partive të mëdha të cilët po garojnë për vendin e parë. Unë jam i bindur dhe jam shumë i sigurt që Lidhja Demokratike do dele para në këto zgjedhje dhe kryeministri e anshme e Republikës së Kosovës do të jetë kandidatja e Lidhjes Demokratike, zonja Vjosa Osmani, edhe përkundër asaj që ka një distancë të vogël në të gjitha sondazhet, po të cilat e rendisin Lidhjen Demokratike në vendin e parë. Pasuar nga cilat parti sipas jush? Pavarësisht, unë nuk merrem me të tjerët, unë me kompetencë flas vetëm për Lidhjen Demokratike dhe besoj që në bazë të bimeve që po organizon Lidhja Demokratike dhe të komunikimit me anëtarët dhe simpatizantët e saj, duke krijuar një opinion jashtëzakonisht qytetar për të marrë votën qytetare, besoj që kjo distancë do të ketë një shkëputje të vazhdueshme nga dita në ditë. Dhe sot nëse masim opinionin sigurisht që do të jetë më i mirë se sa ai që ka qenë opinion i djeshëm. I nesërmi do të jetë shumë më i mirë se sa i sotmi dhe besoj që në këtë trend Lidhja Demokratike do të ketë një shkëputje solide e cila do të jetë mjaftueshme për të dalë të parët në zgjedhje. Vjosa Osmani, po pse qytetarët zotit Sfarqa duhet ta votojnë Vjosa Osmanin për të udhëhequr me qeverinë dhe jo 4 kundër kandidatët të tjerë të saj? Për shkak se kemi të bëjmë me një traditë qeverisjeje nga Lidhja Demokratike mbi bazën e ligjeve me program jashtëzakonisht të mirë për qeverisje, në të cilin janë inkorporuar të gjitha segmentet e funksionimit të shtetit ligjor, të zhvillimit ekonomik, të krijimit të vendeve të reja të punës, rritjes së cilësisë së arsimit, reforma graduale në sistemin e arsimit dhe në sistemin e menaxhimit të shkollave dhe të universiteteve, po ashtu edhe në mbrojtjen e shëndetit qytetarëve, po edhe mjekimin e të gjithë të sëmurëve me kompetencë, përgjegjësi dhe profesionalizëm, pa pas nevojë që për një numër të smundjeve që në Evropë ndoshta janë harruar të vrapohet për të shëruar jashtë vendit, po ashtu edhe për një rritje të mirëqenies ekonomike dhe sociale, po edhe për kthimin e investitorëve të huaj edhe përmes zbatimit të ligjit për investime strategjike që ka qenë i aprovuar për gjatë kohës sa ka qeverisë Lidhja Demokratike me qeverinë në Kosovë, përmes akademik Isa Mustafës si kryeministër, e i cili ligj ka mbetur vetëm në letër, po që është i domosdoshëm për të siguruar kapitalin e huaj që vijen nga jashtë edhe përmes gjetjes së partnerëve, po edhe përmes sigurimit të kushteve për investime, si dhe krijimin e lehtësirave për investitorët nga diaspora, në të njëjtën kohë edhe krijimin e bizneseve të vogla dhe atyre të mesme, përmes edhe subvencionimeve nga shteti, po edhe përmes mënyrës së pagesës së praktikës nga nxënësit e shkollave të mesme ose edhe të pagesës për një vit të parë të ushtrimit të profesionit të ri, si dhe krijimin e kushteve për lidhjen e sistemit arsimor në bazë të nevojave të bizneseve, por në të njëjtën kohë edhe krijimin e marrëdhënieve të reja me miq të Kosovës, cilët kanë qenë tradicionalisht për krasit më të mëdhenj, po edhe faktorët kryesor edhe të lirisë së Kosovës, edhe
të funksionimit të shtetit të Kosovës, të cilat përfatkeq nga kjo këtë qeverisje kanë arritur që të humbën, madje të vëhet në rrezik edhe shpërbërja e shtetit, duke krijuar sidomos rreth të trashë të izolimit të cilët gati janë bërë të pashpërthyeshëm. Unë mendoj që ka ardhur koha që lidhja demokratike të qeverisë me vendin, sidomos Vjosa Osmani, e cila ka qenë një deputete këmbgulse në zbatimin e politikave shtetërore dhe natyrisht ka qenë edhe një sinonim i një lufte të pakompromis ndaj pushtetit edhe të PDK-s, po edhe të atyre që kanë kultivuar dukuri nga më të ndryshmet negative në funksionimin e shtetit. Do të thotë është një program që dallon nga programet që po i ofrojnë kundër kandidatët tjerë. Gjithsesi është një program që dallon, për shkak se është hartuar nga profesionistë të fushave të ndryshme, një program i cili është një program që ka për bazë sundimin e marrëdhënieve kapitaliste të një kapitali i cili përcakton edhe zhvillimin e përgjithshëm shoqëror dhe natyrisht ku biznesi privat ka prioritetin kryesor, një program i cili sigurisht që nuk dallon edhe nga shtetet e zhvilluara të vendeve të zhvilluara të Bashkimit Evropian ku ne synojmë të vemi, dhe një program i cili ka për qëllim edhe pushtimin e tregjeve të huaja përmes kualitetit prodhimeve të modrave të Kosovës edhe produkteve tjera, po edhe përmes krijimit kualiteteve edhe në dukje, për shembull të marketingut edhe dizajneve të ndryshme për cilat Kosova absolut nuk vuan, por janë shumë konkurrent. Por për fatkeq ky izolim ka ndikuar që ne mos arrijmë që të matemi me të tjerët se ku jemi ne. Unë besoj që Kosova, sidomos me të rinjt edhe në raport me dijet e tyre, është kështu ekuivalente me dijet e të rinjve që jetojnë në shtetet e zhvilluara, sidomos në fushën e teknologjisë së re dhe të informatikës. Cilat do të ishin 5 prioritetet e para, zoti Sfarqa, të gjithë këtij programi voluminoz që ka hartuar lidhja demokratike e Kosovës? Unë i përmend kështu në përgjithësi, pa ju dhënë prioritetet caktuara të gjithave, por unë besoj që të gjithë ata deputet që janë sot në listën zgjedhore dhe në listën fituese të lidhjes demokratike do të ndikojnë secili në mënyrën e vet në fusha të ndryshme që të jenë njerëz që do të ndihmojnë në zbatimin e këtij programi për të mirën e qytetarëve dhe natyrisht duke përfshirë edhe interesat tjera, projekte strategjike të komunave prej nga vinë deputetët, sikurse edhe për Ferizajn, për shembull që do të kisha qenë shumë i lumtur nëse ne arrijmë që të kemi një qasje shumë më serioze ndaj Ferizajt se sa që ka ndodhur në të kaluarën, edhe për shkak të mjeteve që derdhen nga bizneset e Ferizajt në buxhetin e Republikës së Kosovës, sepse Ferizaj merr pjesë me 1/6 e saj, domethënë Ferizaj e përmbush buxhetin e Republikës së Kosovës me 360 milion, ndërka që ka një buxhet me 30 milion. Domethënë, ne gati kemi pagesat në buxhetin e Republikës Kosovës përmes taksave dhe doganave nga bizneset tona, për aq sa ka Ferizaj buxhet për 12 vjet, domethënë paguan për një vit. Mendoj që kjo do të ishte mirë që në mënyrë suksesive ato të kthehen për investime kapitale ose për investime të sferave të tjera. Po ashtu Ferizaj vuan edhe për sistemin e hidrosistemit të Lepensit, për sigurimin e ujit të pijes për gjeneratat e ardhshme dhe për ujin industrial dhe atë të ujitjes së tokave bujqësore, por në të njëjtën kohë edhe problemin për të cilin gati secili pushtet merret e i cili nuk mund të realizohet për shkak të limiteve që kanë pas buxhetet e ndryshme të Republikës Kosovës që ndërlidhen me hekurudhën e Ferizajt, e cila është bërë gati edhe mull sherrri mes partive politike, po edhe
një mungesë e aftësisë profesionale për ta bërë një studim të fizibilitetit dhe një studim të mirëfillt se cila do të ishte zgjidhja. Unë mendoj që Ferizaj mund të integrohet dhe të bashkohet në mënyrë organike vetëm duke futur hekurudhën nën tokë, ashtu siç janë bërë edhe planet e para me Bashkimin Evropian, Bankën Evropiane për Indërtim dhe Zhvillim, sepse segmenti rrugës në zonën urbane të qytetit ka mbetur i papërfshirë në projektin e buxhetit të Bankës Evropiane për Indërtim dhe Zhvillim, i cili kushton më tepër se 200 milion euro e që ka për qëllim modernizimin e hekurudhave të Kosovës nga Leshaku deri në Elezhan, për cilin unë besoj... Po, përfundojeni këtë? Po, unë besoj që pushteti i arshëm do ta ketë këtë, po ashtu në fund desha të them kështu që në nivel të Kosovës do të krijohen mundësi që të hiqen të gjitha monopolet që janë dhënë për kompani të ndryshme që konsiderohen që kanë qenë të lidhura me pushtetar, qoftë në mënyrë administrative përmes rregullave të tjera, qoftë përmes vendimeve që janë marrë, që besoj që do të pezullohen, sepse vetëm konkurenca e lirë është ajo e cila përmirëson cilësinë e shërbimeve në secilën sferë. Po, sa vende do të synon LDK-ja që t'i ketë në kuvendin e Kosovës? Sa deputet, zoti Sfarqa? Po, unë besoj që këtë trend që po shkon pak do të mbetet ose do të arrijë që Lidhja Demokratike të fitoj e vetme zgjedhjet sikurse që janë fituar në Shqipëri. Dikujt i duket paradoks kjo, por unë pres një rritje rapide në ditët në vijim, dhe besoj që Lidhja Demokratike absolut do të sillet dikon nga 38 deri në 40 vende, ose deri në fund, nëse vazhdon këtë trend, ka mundësi edhe... Ka gjasë edhe të fitoj dhe mos të ketë nevojë për një partner të koalicionit. Mendoni që... Në të kundërtën, ne sigurisht që do të ulemi për të mirën e Kosovës, që t'i analizojmë të gjithë partnerët, të cilët janë të pakt për shkak të përvojave negative që kemi pas me një pjesë të partive politike të cilat kanë qeverisur me Kosovën, në veçantë me ato që kemi pas përvoja jo të mira gjatë bashkëqeverisjes. Besoj që neve nuk na mbeten alternativa të shumta, por sigurisht që kompetenca e partisë nga kryesia deri Këshilli i Përgjithshëm, që është organi më i lartë që mund të merr vendime për koalicione, mendoj që të gjitha do të jenë në opsion me përjashtim të PDK-s. Po, do të thotë përpas PDK-s të tjerat janë të hapura, mirë po prej këtyre të tjerave që nuk i përjashtoni, me cilën mund të jetë më afër. Ka qenë edhe bisedimet për një koalicion parazgjedhor me lëvizjen vetvendosje, mirë po që nuk është arritur. A mbetet kjo opsioni i parë, do të thotë lëvizja vetvendosje? Besoj që s'ka asnjë arsye që të mos bisedohet me lëvizjen vetvendosje, për shkak ndoshta të përpjekjeve që kemi më në fund një qeverisje që nuk varen vendimet e kuvendit nga shantazhet e ndryshme, qoftë pakicave, qoftë ndonjë individi, siç ka qenë për shembull një deputet që ka qenë përcaktues për marrjen e vendimeve në kuvendin e Republikës së Kosovës, që i ka dhënë jetëgjatësi kësaj qeverisje e cila në vazhdimsi e ka dëmtuar buxhetin e Republikës së Kosovës, pozitën ekonomike dhe sociale të qytetarëve të saj, si edhe drejtimin e izolimit, po edhe të glabrimit pasurive publike duke paguar shuma marramense dhe duke ndarë subvencione nga më të ndryshmet, qoftë partnerëve të ndryshëm të brendshëm ose ndërkombëtar. Po, dhe do thotë vetvendosja mbetet opsioni i parë, mundësia e parë, pastaj edhe të tjerët të cilët i përjashtuat disa duke thënë se nuk kanë mundësi, do thotë LDK-ja nuk do t'i ofrojë mundësinë që ata të bëjnë kushtëzime gjatë qeverisjes. Po, jo se përjashtova nga qeverisja, por nga qeverisja përjashtova vetëm PDK-n, sepse kështu janë të gjitha qëndrimet... Mirë, po edhe që nuk do të pranoni kushtëzime nga cila do parti që do t'jeni në qeveri. Kushtëzimet janë pengesë për zgjidhjen e çdo problemi.
Po, zoti Sfarqa, kemi parë zonjën Doris Pak, e cila e ka mbështetur zonjën Osmani, po ashtu edhe Partitë Popullore Evropiane, megjithatë sot ka ardhur një njeri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në përkraje të kundër kandidatit të zonjës Osmani, që është në përkraje të zotit Veseli, dhe si e keni parë këtë? Një njeri i afërt i Donald Trump. Të gjitha ata që e dinë se si funksionon diplomacia botërore, e që unë mendoj që nuk janë të pakt, e dinë që ambasadat që janë në ato vende, si që është ambasada amerikane në Kosovë, janë zadhënësit kryesor të State Departamentit Amerikan, dhe unë e kam lexuar sot një prononcim të ambasadës që absolut ambasada nuk përkrah individ në këto zgjedhje, sepse është në interesin e tyre që të mbesin të paanshëm, por në politikën e jashtme amerikane gjithsesi me cilin do që të bëhet faktor pas zgjedhjeve, amerikanët do të jenë përkrasit më të mëdhenj. Sepse tek e fundit Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partneri ynë strategjik kanë qenë përcaktues në shumë rrethana në për cilat ka kaluar Kosova, pa të cilët sigurisht që nuk do të ishim këtu ku jemi. Dhe unë kësaj nuk i besoj që ka ndonjë përkrahje ndaj kundër kandidatit të kryeministrës së zonja Osmanit, por gjitha këto janë përpjekje për komunikim me elektoratin e tyre dhe kamuflimet llojit të tyre sipas logjikës funksionimit PD-s, sepse ata kështu përfatkeq kanë funksionuar. Ndërkaq që përkrahjet që vinë nga Bashkimi Evropian janë publike, vinë duke pas vete tër mekanizmin e Bashkimit Evropian, sepse tek e fundit Bashkimi Evropian është ombrella kështu edhe e shtetit tonë, sepse do të ndodh gjatë dhe Kosova sigurisht që do të jetë në kuadër të Bashkimit Evropian. Unë gëzon faktit që ne një ditë ndoshta si popull i vogël, i një shtetit vogël mund të marrim vendime për popujt e mëdhenj edhe për shtetet e mëdha. Sepse kështu funksionon një pyetje të partneriteti. fundit, si do të veprojë LDK-ja në raport me dialogun me Serbinë dhe taksën? Ka pasur dyshime që po që se Vjosa Osmani do të jetë kryeministre, nuk do të arrijë ta përmbyll këtë proces, fazën finale të dialogut. Po, këto janë kështu më shumë qëllime dashakeqe, dashakëqinje, edhe unë besoj që nuk ka asnjë arsye që në shekullin e 21 dialogut përjashtohet si mundësi e zgjidhjes së problemeve. Mendoj që dialogu është e vetmja mënyrë dhe e vetmja mundësi për të biseduar, por një dialog i cili udhëhiqet në mënyrë institucionale, me transparencë të plotë, me njerëz kredibil, të aftë, me njerëz cilët nuk do të heqin dorë nga ushtrimi i kompetencave që jep kushtetuta në favor të dikujt tjetër, siç ka ndodhur me qeverinë në ikje, të cilët pa asnjë të drejtë kushtetuese bartin ingerencat e veta tek presidenti, sepse ne kemi kushtetutë parlamentare dhe nuk kemi kushtetutë presidenciale. Unë jam i sigurt që dialogu është një proces mund të jetë i gjatë, për të cilin Kosova do të jetë e përgatitur, është relative, a mund të kryhet shumë shpejt, por unë besoj që është një dialog që pritet të përfundoj në 20 vitet e pas luftës, për t'i hap rrugë mundësive edhe të bashkëpunimit, sepse tek e fundit të gjitha shtetet e rajonit një ditë do t'jenë në ombrellën e Bashkimit Evropian. Unë jam i sigurt që një njohëse e marrëdhënieve ndërkombëtare, një juriste e përmasave ndërkombëtare, një politikologe po ashtu shumë e zellshme dhe një personalitet i padiskutueshëm edhe nga partnerët ndërkombëtar, që tregon për një biografi të jashtëzakonshme të saj, edhe si ligjëruese e kolegjeve dhe universiteteve të ndryshme në Evropë dhe jashtë vendit, nuk mund të ketë asnjë pengesë që të jetë në krye të dialogut me Serbinë. Ndërkaq me taksën, si do të veprojë? Unë besoj që taksa më shumë ka qenë një masë populiste, e cila ka vënë në garë partnerët e koalicionit të panit për të treguar se kush ka qenë ai që e ka propozuar, kush ka qenë ai që e ka rritur taksën derisa ka arritur të bëhet 100%.
Unë mendoj që do të analizohen të gjitha anët e aplikimit të kësaj takse, të gjitha rezultatet, por besoj që partneriteti duhet të ekzistoj, por në të njëjtën kohë duhet të zbatohen edhe masat të reciprocitetit, sepse tregimi i forcës institucioneve të Kosovës ka mundësi që të mos bëhet vetëm përmes aplikimit të taksës, sepse shteti do të funksionojë kështu në të gjitha nivelet, ndërkaq efektet kundërproduktive të taksës kanë qenë edhe ato të cilat asnjëherë nuk janë analizuar kështu me profesionalizëm dhe me kompetencë, që kanë ndikuar në uljen e inkasimit të doganave, sepse ata që kanë futur mallrat në Kosovë s'kan qenë të interesuar më që ta paguajnë doganën, sepse në momentin e pagesës së doganës sigurisht që kanë qenë të detyruar ta paguajnë edhe taksën, dhe Kosova ka humbur edhe doganën edhe taksën. E qartë, faleminderit shumë zoti Sfarqa që ishe pjesë e magazinës zgjedhore. Ishte kënaqësi, faleminderit.